Gjykata e krimeve të rënda ka vendosur të nisë shqyrtimin gjyqësor për dosjen e Kelmen Balilit. Në seancë paraprake, gjykata ka vendosur të pranoj provat e prokurorisë dhe t'i hap rrugë procesit gjyqësor. Fillimisht, Kelmen Balili nuk ka qenë i pranishëm në seancë, por kërkesa e avokatit Theodor Isollaku për gjykim të shkurtuar ka bërë që seanca të shtyhet. Kjo për faktin se kur bëhet kërkesë për gjykim të shkurtuar, personi që po hetohet duhet të jetë i pranishëm. Gjyqi u shty me 2 orë dhe mbritja në gjykatën e krimeve të rënda i Kelmen Balilit i hapi rrugë nisjes së seancës paraprake. Balili ka konfirmuar se kërkon gjykim të shkurtuar. Sipas avokatit mbrojtës Theodor Isollaku, është kërkuar gjykim i shkurtuar, por kjo nuk do të thotë se janë pranuar akuzat, pasi Balili ka kërkuar pafajësi. Prokuroria e krimeve të rënda ka ngritur 4 akuza ndaj Kelmen Balilit, duke filluar nga trafiku narkotikëve, grupi strukturuar kriminal, fshehje të ardhurave dhe pastrimi produkteve të veprës penale. Nëse akuzat ndaj Balilit vërtetohen, atëherë ai rrezikon deri në 12 vite burg. Pjesë e dosjes së prokurorisë janë edhe disa përgjime që kanë sjellë autoritetet greke në Shqipëri, ku Kelmen Balili rezulton se komunikon me një skafist për dërgimin e një sasie kanabisi në Greqi. Vetë Kelmen Balili në intervistën ekskluzive që dha për Report TV ka mohuar akuzat, duke thënë se nuk është marrë me trafik droge. 10 ditë më parë Balili u vetë dorëzua në polici pas negociatave me drejtorin e përgjithshëm Ardi Veliu. Ka qenë vetë Ardi Veliu që e solli nga Delvina në Tiranë Kelmen Balilin.